që janë bërë shkak i kësaj që jemi sot. Po, po ajo s'do ta kuptojë. S'do ta kuptojë, ça të bëj tani unë të rrit. A ke dashur vëlla mos me vazhdu me mu brenda kësaj loje, ke thonë kështu që jo kështu, je ke bind veten, e di ke shtëpia. Po. Mbaje pra atë, mbaje unë asgjë s'po them thjesht po ta mbështes. E mban, po pse duhet pse mërzitet kaq shumë, është një një arsye. Duhet të ketë një arsye pse mërzitet kaq shumë. Se po të ishte ashtu do të thoshte, ok, unë, në rregull ti vazhdo jetën tënde, unë s'të flas më. Po ajo vazhdon edhe të vjen gjatë gjithë kohës. Se unë të kam dëgjuar edhe kur ke folë të gjitha dhe sot që i ke thënë, mos më fol, nuk dua të flas. Po tani nuk ia mbyll dot gojën njeriut që ke përballë. Se prandaj jemi këtu për të folë. Po që interpretohet ndryshe. Interpretohet siç të tha Laerti. Që ju keni akoma ndjenjë me njëri tjetrin, prandaj i keni Ndize Aldo, ndiz mikrofonin. Ko, kë pas ka qenë të fol kot. Unë veç për këto, unë veç për këto. O vëlla po.